mëngjes. Jemi i përsërisë së bashku për të ndarë informacionet e këtij mëngjesi. Si gjithmonë në fillim do të njohim me titujt në faqet e parë të gazetave të përditshme dhe më pas nëpërmjet telefonit ton të përbashkët me zërin e qytetarëve mund të sjellim këtu informacionet më të freskëta nga realitetet tona të përbashkëta. Gazeta Panorama se sjell titujt Tokat e zaptuara, vendimi Lista e re me pronarët që kompensohen, pronat, Një tjetër list pronarës do të marrin kompensim për pronën e zaptuar dhe më pas legalizuar ndër vite nga agjensia shtetërore e kadastrës. Gazeta boton sot listën e re me pronarët që dëmë shpërblehen në vlerët të ndryshme monetare për si përfaqen takuese, totalit të cilave ka vlerën e afro 600 milion legve. Reziku i luftës në rajon, Stoltenberg, Balkani me rënsi të madhe për Naton, jemi më vigilent në Kosovë. Rama, shtoni pranin në Kosovë. NATO do të bëjmë atë që është e nevojshme. Sot draft kalendari i fundvitit, opozita paralajmëron mosbindje civile në kuvend. Partia Socialiste përjashton për flakadanët katër deputet të Partisë Demokratike. Me 21 dhjetor pritet votimi në seancë për marrëveshjen me Italinë për emigrantët. Bashkimi Evropian duhet parlament funksional. Pas ankesave, Rama afirmoz shkarkimin e drejtorit të inspektoriatit komtar të mbrojtjes teritorit Agim Ismaili, kush është kreu i ri. Dosja e timore, trafiku i drogës, zbardën bisedat mes Eralbi Breçanit dhe Ismail Zenelit. Për vjetori, Kongresi Manastirit, tri variantet që quen të alfabeti i Shqipë. Vrasja barbare në vitin 1924, tri dit mësafir të Johan Arendt, ish nazisti që u ka për obë në shkodër, u ruqi, vrasje të riut dhe frika nga kanuni. Një opinion nga general Piro Ametaj mba në titullin Gjithsesi nuk do të ketë luft në Balkan. Në këtë shkrim dërë të tjera thuet, të përullë në gjunjë para historisë për gjakshme dhe për shtetërore për të dhenë jetë platformës së partneriteti strategjik dy shtete sovrane një kombi vetëm duke konfirmuar në Washington, Bruxelles e tjerë, se edhe pse e vonuar, kjo qasje nuk kërcenon as një vend, përfshi Serbin, për kundrazi, do të kontriboj si balans racionale për pakja në fatë gjatë dhe integrimin euro të popujve dhe vendeve të rajonit. Nga Ernest Nasto, bëtojtë shkrimi Hamasi, antisemitizmi dhe majta përëndimore. Me sulmin e Hamasit dhe me reagimet moralisht të pështjelluarat të së majtës përëndimore, është momenti që liberalet të rishikojnë vlerat bazë dhe të ripërsektojnë se cilët janë aleatët e tyre të, të vërtet, që ofësin këta djatha, së majtës, apo në qëndër të spektrit politik tradicional. Nga Alban Avdulla, bëto shkrimi, a mund e drejtësia të sjellë ndryshimin politik, Portugalia dhe Shqipria, dy shtete, dy kjeveri socialiste të kapura në korupcion. Janë titujt e opinioneve që vinë në faqet e gazetës Panorama. Gazeta Fjala, zjarë dhe tymë në parlament, partia socialiste përjashton 6 demokrat. Sekretariat i etikës në parlament vendosi që të përja me 10 dit nga punimet parlamentare, 6 deputet të partiz demokratike që shkaktuan kaos në sansën e fundit pavarësisht se kjo formë është ndjekur edhe më parë, sërish nuk ka ndaluar incidentet. Parlamenti si arenë ka sa fytjesh. Nga mero baze, shkrimi a funksionoi shantajji i berishës mbi drejtësin, në këtë shkrim ndër të tjera thuhet është e rezikshme të shpalim shantajin e sali berisho si mekanizm që më poshtë drejtsin e re. Jam gati të besoj më ledhë se kanë marrë në një lek, se sa të besoj që janë gjënjëzuar nga shantajë i Berishës. Nuk do hamëndësha mes këtyre dy të këshiave, si kur të kishë një standard për të gjithë në vendimet e tyre. Madje edhe për Belerin, burgu i të cilit për në kushton me shantajën ndaj Shqipëris. Por me sa duket këta gjyqtar kanë problem vetëm shantajët në adres të tyre prej Berishës dhe jo ato ndaj i Shqipëris. Pra dukshëm, ata kanë tjetër standard për Maltezin dhe tjetër standard për të tjerë që nuk bëjnë shantajë mbi taë nga Eduard Gjokutej, për të shkrimi pëse bjen qmimet e ndërtimeve. Më tej në faqen e partë të gazetës fjale, vjojnë titujt e tjerë. Reagimi, Kontrolli lartë gjyqësor, shqetsim për sulmin dhe gjyqëtarve. Dë gjyqëtare të qëshjes Berisha prej ditësh për sulmojnë nga të dy e politike dhe mediatike. Lidur me këtë situatë, reagoj dje këshili lartë gjyqësor, që e cilësoj sulm për shkakt të detyrus dhe intimidim në punën e tyre reagimi, jo pasaporta nga struktura ilegale, Kosova kundër Komisionit Europian. Në brëndësit gazetës fjallës, sot suplementi sport, Gjermani 2024, Duka dhe Silvino, edicion fantastik, duhet të bëjmë mirë edhe në Europian. Italia në më dyshje për sulmin, këto zgjedhë të rejnjeri, janë titujt në faqen e partë të gazetës Fjala. Gazeta Telegraf, Venecia vetingu mase e jashtë zakonshme, dosjel radikalitet dhe kapje në gjyqësorit. Një analiz nga avokat Bledi Dervishaj, si u anashkaluan shqetsimet e Komisionit të Venecias që sot duken më pranë realitetit se kur, pse radikaliteti kryon tension e gjyqësorit, gjyësorit, shton mosbesimin dhe kryon rezikun e kapjes se gjyqësorit nga forca politike që kontrolon procesin pa një sistem gjyqësor të rësisht funksional, efektiv dhe të pavarur, nuk ka kontrol, nuk ka balans, nuk ka prosperitet, nuk ka zhvillim, nuk ka demokraci dhe veprimtari të lirë ekonomike. Lista e qështjeve të mbartura si pas gjukatave ka arritur në 82.500, kërkesat individuale dhe qëndrimi i kushtetusës. 111 vjetori shpallës e pavarësisë komtare. Agim Jazaj, cili ishte fjalimi Ismail Qemalit në bajtër me 28 nëndorë 1912, ditën në e shpallës e pavarsis dhe mbyllja me fjalët, flamur i unë në dhenë tonë të lirë. Kus ishin 83 deputetët nga 25 trevat e Shqipërisë e edhe dhe, dhe pse Ismail Qemali u zgjot deputet nga Tomorica skraparit, ja 20 firmatarët e aktit të shpallës e pavarsisë nga presidenti i Republikës, profesor doktor Bajram Begaj, vjen prononcimi komuniteti arbëresh, unikal në bot. Nga Gjafer Koro, i student i shkrimtarit Petro Marko, fajkoj i bregdetit Petro Marko, titulojtë shkrimi i studentit për profesorin e ti. Reagon bashkimi Europian, diplomacia kërkon gjithë përfshirje dhe dialog konstruktiv, mazëranca të stopoj përjashtimet e opozitës rritje e taksave për të vetëpunësuarit. Profesionet e lira dërgojnë në kushtetu ligjin për tatimin bë të ardhurat, që njësë zbatimin nga një janari 2024 Profesor Dr. Lush Susaj, ligjet e për këtyra kejqë bën bare rënd për prodhuesin vendas, abuzimi me cilësin e verës, po s'jelë falimentim. Aktualitet, Kryeministri Rama të ngrijet sa më shpejt baza detare e NATO-s. Ministri Mete, paketa fiskale synon që ndryshmëri të legislacionit. Deputeti Bujar Leskaj, dialogu fillon nga respektimi i kushtetutës. Damian Gjiknuri, në ligjës gjedor për reflektojmë rekomandimet. Sociale, kostoja duopolit për rjep qytetarët, paketat e ua në Albania dhe Vodafone me qmimet më të shtrejnëta në Europë. Institucionet shkelin afatet e ankimimit. Kultur dhe Histori, Viktor Bakilari, Kongresi i Drejtshkrimit 1972, Bashkimi dhe Shpëtimi për të pestën herë i kombit shqiptar. Ilmi Qazimi e Nazmi Qela sjelin kujtimet hero i punës i Zed Dashi. Universiteti Mesdetari Shqipëris diplomon brezin e dy të masterit hartim dhe menagjim projektesh. Profesor doktor Anastas Angjeli, Universiteti Mesdhetar, 15 vjet vizioni të ardhmes me trinomin Edukim me cilësi dhe standarde europiane, kërkim shkencor dhe projekte. Mozaik dhe aktualitet, plas në parlamentin italian, deputeti, në marveshjen për refugjatët për paguani fushatën e somajtës në Shqipri. Kujtime, në umë prifti, letra e konicës për kongresin e manastirit, Luan me Misha, 28 nëntori me ata që u gëdhendër në monumente. Mjekësi, studimet, jetë të të këshillat që ndimojnë të jetoni me gjatë dhe shfarë du të shmangni në rutinën ditore. Janë tituj në faqen e partë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita në faqen e partë tituj të Qekici i Lirianës. Ky është titulli një shkrimi nga Adriatik Doçi. Dëmi jërë zakonshëm që i soli gjukatësja oldashi imajit të drejtsisë rejë, sënimi e rëndi besimit publik të kjo drejtësi dhe akuza për lidhjet me vajzën e Berishës. Çekiçi i drejtësisë të duart e Ilirianës rëndoi mbi të dobtin. Kush është i sëmurë i akuzuar për evazion fiskal që vdiq në burg për rreptësisë së saj. Por i njëti Çekiçi u lehtësua për jam arbër maltezin, shëndosh si molla, i akuzuar për vepra shumë të rënda se evazioni, si korrupsion dhe pastrim parash që parashikojnë dheri 15 vite e burg. Pse i kanë në ullur tonet Amerikanët? Në një muaj shere politike, me ose pa ty me flak, të huajt kanë qëndruar larkë konfliktit, si për talen atë të konsumohet në pache, dhe pasiviteti e ka një shkak. Nga artan duka, bëtojt shkrimi anarkia në kuvend dhe kutje e zezë e tri dekadave të fundit, Berisha dhe Kushtetuta nga gjikë kurtiqi, mërgjimtarë dhe poezia e lafdoshi sufit, prangat në polici, droga dhe detajet nga dosja breqani. Procedura e re, qëfar duhet të bëni kër aplikimi, aplikimi për ndime ekonomike ju refuzohet, si kryet riaplikimi, janë tituj të faqës për partë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Artan Hoxha zbardh provën që do hapë kutin e pandorës për arestimin e Sali Berishës për vrasjet e 21 e E kam të filmuar edhe me video, ja shfarë bëri një dit pas protestës. Spartak Njela paralajmëron arestime VIP, ja pamjet filmike që kanë në duar në dërkomtarët për 21 e Si u zbulua nga laboratorët e mdhejnë prova e madhe që shduku Berisha, dhe pse ish ministri nuk shkon të pareqitet para strukturës së pasashme antikorupcionë zbardhet skandali tronditës. Flamur Noka kërcenon me jet një punonjës të gardës dhe të fëmijit e ti. Pritë të hy në loj struktura e pësash me antikorupcion. Jasa vite burg rezikon besniku i Sali Berishës. Sali Berisha dy fitore brenda një ditë ndaj shtetet të bashkurat të Amerikës. Flakët ndaj parlamentit dhe presionet ndaj drejtsis u kurorzuan me daljen e maltezit nga burgu dhe faktorizimin si pal opozitare. Kongresi i Partisë Socialiste ditën e demokracisë irriton foltoristët. Ja çfarë pritë të ndodhë në forumin më të lartë socialist më 8 dhjetor. Struktura e posaçme antikorrupsion rekurs në gjykatën e lartë kundër lirimit të Malltezit. Ja Kleçka që mund të rikthejë sërish në burg dhëndrin e Sali Berishës. Bonusi për pensionistët, ja kur pritë të një zyrtarish për ndarja dhe të cilat janë kategori që do përfitojnë. Kredo Institutit Sigurimeve Shëgjerore zbar detajet e fundit. Si ndodhi që lirimi tiranës në 17. nëntor të vitit 1924, pas 19. dite net luftet të ashmër të pandërprer, sa partizanë rrën dëshmor dhe si balistët u bën palj me okupatorin Gjerman, fleti historiani Marenglen Kasmi. Abbas Hado, suksesi i bienales e parë ndërkomtare të grafikës në Galerina Arteve Tirana, në qoj në zhvillimin e festivalit nërkomtar të artit të grave Frida. Komend dhe analiz nga Bujar Leska në vjen shkrimi dialogu fillon nga respektimi i kushtetutës. Në të shkrim dhe të tjera thuet, kuvendi Shqipëris për hynë i histori për keq, si një parlament i shndruar të rësish në noter të rëndom të tekave të kryeministrit. Dje, hyri në histori si një parlament që miraton një bugjet shteti me shpejsin e garave të Formula 1, brënda vetëm pak minutash. Bugjetit 2024 si shtetit shqiptar do të majtë menë si bugjetit më i papërgjeshëm në historinë e pluralizmi tonë. A i përbëndë bugjetin e miratuar më shpejt në historinë e parlamentarizmit botror për vetëm 5 minuta. Bugjetit shtetit të sektit rama në kjeverisje u miratuat djeme shpesime satare 1.4 miljard euro shpenzime dhe 1.3 miljard euro të ardhura në minutë shkruan e Bojar Leskaj në faqet e gazetës sot. Nga Ardi Stefa bëto e shkrimi ndarja gjusë Shqipe nga letërsia që në nëndjeqare do mësdo shmëri. Nga Gjon Neçaj, politika e rethanave dhe elektorati Shqiptar. Skena jon politike më tepër për njën telenovellave turke që kanë bushur ekranet Shqiptare, se sa politikë bërje serioze, intriga, dredhit për baltje kundërshtarit politikë, kam përparsi ndë analizave politike dhe strategjive zhvillimore serioze. Shkruan Gjon Neçaj, nga pandeli Bardi, krenaria dhe katejsia e Shqipëris. Shqiptarët kërë më të varfrit në rajonën e Europë, të tjera të prala qeveritarë dhe kërëministrore, si që në për taksat e ulta, për bonus e 5.000 lejsa për pensionistët, apo bjoja rritin e pensione me e tjerë e shuam Shruan për në li në faqet e gazetës sot. Nga rubrika rajon dhe botë, e kse gazete veçohen të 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 medje një orë kroate, jasë i qartje të fëtishme për nëndimore, për përdojnë i për të putër sërbin në NATO, si për përgatitët në Belgrad dhe vendosje sankcioneve në Rusis, alarmojnë Vladimir Putin dhe Lukashenko. Vladimir Putin bën një hap pas samiti i G20-s për mbysë gjithçka. Rusia gati për negociata me Ukrainën. Ja se presidenti rus po kërkon të krijojë tani të jap fund luftës. Izraeli haron marrëveshje, aktivizon një sin 504. Ja si ushtria e Sionit po përmbledh Hamasin. Zbulohet mision i sekretë që i ka sektuar Benjamin Netanyahu. Ora po tërket, NATO është në garë me kohën. Aljansa duhet të blindohet për një luft të përgjakshme me Rusin, ja kur do të ndohë për plasja e madhe, zbardhet raporti bombastik, janë titujt e faqës së parë të gazetës sot. Gazeta Shqiptare në faqen e parë tituj shefi i NATO-s, stabilitet në rajon, palët të dialogojnë, jo konfliktit, jo konfliktit. Stoltenberg, mesaj kryeministrave, Balkani përëndimor me rëndësi strategike. Kufiri Kosovë-Serbi është jashtë kontroli. Kryeministri Ramën në deklarat me Stoltenberg të procedohet sa më shpejt aplikimi për bazën e Porto Romanës. Firia ndërkontarve për dialog, Berisha, nuk rëkëm gjë ekstra, por të zbatohet kushtetuta. Tymi është ylber për ne katran për Ramën. A do të drgojë në kushtetuse mërveshin me Italinë? ish kryeministri, vendosë grupi parlamentarë. Vendimi, pas ankesave të shumëta, Rama firmoz shkarkimin nga detyra të kreot të inspektoratit komtar të mbrojtjes teritorit. Agim Ismaili, kush është drejtu si i ri? Agencia Birn, bashkit ankohen, qeveria nuk për po imbështet me fonde për mbetjet, kërkesa në parlament, financimi është i pamjaftushëm një prononcim nga presidenti Bajram Begaj, botojt me titullin, ka ardhur koha që në Shqipri të kemi një muze për arbëreshët. Në këtë shkrim, dërë të tjera thuhet, Bashpunimi i ri duhet edhe vështrimi dhe, dhe të artmes, por nuk duhet të haroj historin. Ka ardhur koha që në Shqipëri të kemi një muze për arbëreshët për të historit i ashtë zakonshme 600 vjeçare që e ja vlen të tregojt dhe promovojt. Kjo është një histori suksesi që përcjell besimin në ideale të larta dhe fisnike që kanë në themel kultivimin e dashurisë për kombin dhe trashëgiminë e tij kulturore. Shkruan në presidentin e Republikës dhe i botuar në faqet e gazetës shqiptare. Nga Lutfi Dervishi, bëto e shkrimi Kryeministri Shqiptar, magjistari i Pachës. Tiran, akuzohen për grup kriminal dhe trafik kokaine nga Amerika Latine në bashkimin e Europian gjukata kondër krimit organizuar me në pëtje e Rzen Breçanin. Akuza, në akuzë për blerja votash, shtu e seansa në Fredi Belerit, nuk gjendet dëshmitari. Dosje nga Fatos Veliu, ajten të optani, pas dorzimi të shkodrës e sati u vlerësua nga Ismail Qemali. Ishtë përndjekur i liste re me emrat e 15.000 përfituazve, dokumentet janë tituj në pëfajnë e partë të gazetës shqiptare ka dalë riri, në numër i ri i revistës newsbomb.al në numrin e sotëm Editoriali është shkruar nga Ylli Aga dhe mban titullin Po ku ka si ti o Shqipëria ime. Në pronësitë të gazetës ndër të tjera veçohen titujt. Mision komplet Shqiponjat shtektojnë në Gjermani, shkruan Retin Toka. Ermal Dreda, Vlora pret komtaren ti dorzoi flamurin është një intervjist me nga gazetarja Anila Basha. Nga Jonida Hitovejzi, mi fare të lase, rëthim për një kohë të ndaluar. Uno në kriqzimo, kush është lushnjari që bëri gol me banderolën, shkruar rezarta dhe lisula, vloret në luftën për pushtet, nga ergi salushi, 20 firmatarët e pavarësis, si përfunduan themeluesit e shtetit, shkruar Roland Qafoku, bugjetim i shpatullat e qytetarve, nga Ola Zama, Aurora Dibra nëzjer nga kutia erët historin tragjike të jetës e saj, nga Francesca Kordali. Krenaria e Kuchovës, uzina e Shqiponjave në Qiel, shkruan Mikeliana Prenja. Drejt Librit, shkrimtar dhe politikan, bashkojë në Panair, është një shkrim nga Luella Mëftari. Nga Besjana Lika, le të rebelojemi edhe ne si nëntori, ku i nga Kadrivo Këpolla janë të gjithë titit që veqojen në numërën në e sotëm të revistës newsbomb.al. Gazeta Panorama Sport, Kuksi teston Tiranën, Ahmatej, bëjmë këthesën, trajnjeri bardhe blu, sot dua fitore, rëndësi ka të jemi top në kone trofeve. Nica luan për dy rezultate, në kënaqe dhe një pik në Air Albania. Në Rogozhin, e partizani, kreu luet në 66 minuta pikëluese për dua menën. Operojët Alban Hoxha, Abilaliej, luem një ndeshje anormale ku që zinë, Silvinjo mërë pasaportën tonë, duka, jakësë është zemra e komtares. Simulimi shortit provokojnë anglezët, Shqipria në grup me Serbin. Ish kapiteni Agoli, sulmi është zjarë, të tentojnë botrorin. Bëllisi dhe Elbasani nuk falin, binda Polonia, flamurtari ja dele dhe me gjashtë mungesa, korabi shpartalon Tomorin me poker golash. Ish me sfushori, vlaznia, tafili, Dore e trainjeri do të duket nga i lachit. Kaosi në në Marakana. Argentina mund Brazilin. Messi, Turp, në dhunuan. Serie A, matematike shpal kampion Interin. Zbardhen kriteret. Juventus, Rabio, Ndjej, Alegri do shpik diqka të djelen. Fletreinjeri, Pioli, unë fajtori krizës, por Milani do të ringrijet. Komtarja, Gjermania s'di të fitoj. Legendat vënduart në kokë janë tituj në faqen e parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë titujt të faqeve të para të gazetave dhe revistës që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju ftoj në, në numrin ton të telefonit 052-50-42-00 për të sjetë këtu gjithë shka që gjukëm të rëndësishme në këndvështrimi në qytetar. Po më parë doftoj Regjin të transmitoj një blok informacionesh të tjera dhe rektemi pastaj së rishë së bashku në studia.